çoshim këshill, si më dami dikon. Ka dal, mo tash s'të ku e kena kamera? Sa e me shikimin të çoshu, sa fut ka tani. Mafia. Ty ne këto kamera duan. Po ti si e kërkon? Çe vëmendje tuaj. Ja si jete. Shumë bandir. Merë si pjesë. 3, 2, 1, po shkon. Po s'ki kamerë, po s'ka shku me prit e kamerë. Qo ka vlashtë. Sa e nuk më në tërë kope atje. Abla vi ma falim një. O, në gjithësur, e në pjesë. Aja, tje këtëm kanë, ka më normal. Shqipe më sëmbrek. Shqipe më sëmbrek me dorështë. Ako më si loj marë një kamerë Shqipe me mosë në kodër. Edhe, loj marë më në shme i ndosë, si kur ma herët, dorë këtë në mundës që ndoshe ka kodër kështu, a më në shkët. A e gati mirë dhe? A e gati mirë dhe? Se më parë në me ty du na më more, ju me më saferë. Ty veç pas që farë njerës më të porë të kanë porë. Organizohuni ju një herë të një nafë. A din që nëtë emisionin e porë, shqiptorë, Albi. Për në me a? Kjo. Po. Wow. Wow. Oke, gati mirë. Thurit e vorë që shqifuel të atë të fjohë. Po, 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 folja 5 minuta. Gania 40 minuta ka bose emision, 35 minuta fëllke vetë. Okej, palim diri se një orë. Ka fa hyrë, palim diri. Pa sha zotin. Po në hyrë, qërë ku ka me. Po s'ka nevoj, ka dal njerë si komisar për, apo dënë me pull lashtë. Po ka një palim diri që më keni ftu, që se më stishtë për mu s'kishit pas emision fare, sot. Ja. Shumë falim njerës. Jo, vëllë, nga kena pas me dollë, me dosta, me bi kafe. E u që jam këtë, dhe unë e falim njerës shumë. Kafe pini këtu bol. Ja, kena pas me dollë. Ja, kena pas me dollë, vëllë, po, patëm që jam. A dhe falim njerët, po, që gjatë të ku, ka të kishë. Po, shumë, vë. Shumë. E kam janë qikën me baby si rëtë lutëm, pa gojnë në lojnë, hajde. Në regull, epizodi radhës në podcast Medcast, që ta shkën konga gilit Medcast, nejse, është me Albin. Po, Albi. Bjarë në në shëki, a veç Albi me të tjerë. Albi, po, Albi të tjerë, hajde. Albi të tjerë, o dhe linditën. Falim diri, shumë përpër. Ditë banorët e Big Brother Rjebi Kosova. Dhe i këtë epizod kena pasë më safir shumë interesant, po si sët, bëllu kone dona, po me bucin, qëfar kombinimi e kone me dona me bucin. Unë nuk po kam qef me ja u bo bajat, po këto janë vargje që jatët se cilët më safir që t'jam. Okej, edhe këtë vargje nuk jatëm shumë vetave, po s'ka, s'ka, s'ka si na, ma t'mire t'je na valla, s'ka, s'ka. Ka, ka që thamë, shumë po përse ka emisionin sëtë. Ti si interesu me bo emision, jaj të obi të ishë vetën pas shumë që që të të. Edhe buci e vrejti, tha jesë bukullu. Edhe buci e vrejti, para me ndo. Qa unë të me kom me pas buci, në mu? Mirdan. Ku shë di? Se vrejti, tha jesë bukullu. Dhe unë emision, lasho. Po, po, pyke. Së është pyke, se e të bu pyke për jashtë. Po, brate, së është për jashtë. Për në të bradin e të bu, për jashtë, për dryshe, se së këna kallë. Koncepti e qëti epizotin, pas i këtë emision. Një edhe ma përdurin për lojtë atë. Atë që dim s'keni nevoj me nëjë. Qe? A përshe përse atë më shkën sa kështë të me përshë, dojtë përnohë me dojtë. Halo, halo, halo. Po mirë, ja, po, po, jenë të zgojtë, një nështë. Kërju shkë mirë, a bërë. Gullja parë, gullja parë. Nëse ti e kështë zgojtë, dorën këta kështë përdurin për tajmë. Unë jam i bitë, se nuk i besoj. Apo janë nësë një modi. Po s'pëm lenë. Hajri shumë. Ndrejse, emisioni është këtu që nuk bisedojnë akur gjithë sa i vërket Big Brother. Nuk bisedojnë akur gjithë sa i vërket shpisë më rana. Gjithë shka ka të bëjnë me personalitetin, karakterin, gjarjet, sanet të interesante që i kini pas njetë. Para fërsisht, sa më nëmë edhe me i përmledhë më rana minutajës, se kina të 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 përgjigje një veqë dyja. Një pytje vot, dyja të përgjigje një qatë pytje. Mas pytjes të 5, një stroleta, edhe do me thonë, se cili bë një pytje, përgjigje një të 4. Që tjeshtë me nëse ju jeni një pak... Po të publika, ako mësi pak masi e të ljudhëna dhe... Nga fume për i pytjeve, e keni mundësin me nëjtë këty, me një të mëndelë. Ajna okej, ditash? Në regull. Dyjat jetën e jashtë dhane, edhe në Kosovë është shumë letë me hinë për kloba dhe mësë me kone, se mësë të një mbutë të qëtë pjesë, po më është me hinë me ble, sanene për dyqane, cigare, edhe alkohol, besa shumë shumë dhane, pa kartë identiteti, pa ID. Kështë që qa pas qef me ditë, a keni pas në injari ku keni rajt për moshën e juj, nëse ju në qëto situata, nëjë situatë tjetër, ku keni rajt për moshën që e keni. Kryesisht njerës rajt për moshën ma shumë, po ka edhe ku i ullin vjetë.
Po, okay, unë përgjigjem këto. Unë kam rejtë për moshën time, se njerëzit s'ka nevoj me ditë gjithë shka për mund. Okay. Aha, edhe rejtë aty ku duhet, edhe rejtë aty ku s'duhet. Po ka zëna situatë në Albi, sa është? Jo, Albi ka gërë si si një loj ma zgupi pak. A me dhe... Shliro, shtrio, fol shlirë. Kanë se meritoni me posë, këtë mision. Po, po. Po. Ja, ja, ja. Ona, kam rej, kam isha të... Të mikrofonin, a mirë. E prishë dhe pak zverë, ja, po, zashtu e prishë. Kam rejt, djemë të ma shumë. Po? Po, kam rejt djemë. Po, nëj situatë dhe qalë, shu, aki. Po, kam rejt, një date, kam qenë, okay. Po, edhe e disha që kjo djali kishte që vajza ma... Ma shumë? Po, edhe, no, ma të rritura, okay. Edhe vetëm zdesha mi të rëgu moshën e vërtet, sa atëherë i dilte ana ati që fitoj. Okay. Edhe i ullë në 5 vjetë vetës time, edhe s'kam dëgju kur më ngaj. Soj dhe? Tosh jam 25. Edhe miku, i desh 30 sipër. Pas ka pasu me këtë. Po t'ja dëshe me largu Diona, dëshe me... Po, edhe gjitha mënyrën si me largu, se s'mi interesonte, dhe tash jam 25 vjeqe, vëse mi i than jam 32 në atë kohë, një pit nga tani, tash jam 25 vjeqe edhe... Ros, në njëjtë të kumposone. Qaty në dark igu dhe pagova vetë faturën. U paguajte ti, a? Po. E që të fatura e ku pak mëpune, në rast të temin. Ska kushtuhi se as gotën e parë se qitën. Okej, kërëj. Së gonë shumë, lindit? Po, mu më ka ndodhë me një label meeting kërë e ku pas New York, edhe patën komentu ata ekzekutiva që po ata si audicion për ta, patën komentu që zakonisht mas 25-ve nuk i konsiderojmë shumë artista, se kemi qefë sa matri që me i trajnu vetë dhe me i... Mold, me i... Po, mi arë fuor. Mi rritë vetë, si artistikisht, dhe unë atëheri kisha 24, po ju pata thonë që i kom veç 21, të me thonë, dhe patë funksionu, se për që atë ko më patë rabi bashkë për 3 vjetë, dhe dinda s'po mësoj që... Po, për 3 vjetë, po që a mundok, si kushë 1 vjetë e koma, dhe në... A ka po sukses? Po, ka po sukses, e 1 vjetë e gjusë kom punu me ta, dhe... Si më ponë këshën kontrat, po më kanë gjithë shumë, po më patë në gjithë shumë, për shumë booking kështu gjanë. Së të kanë pa kur ID-në asë i gjithë? Jo, së më kanë kërku kur gjithë, së kanë pas asë njerë kontrat, do më thonë zhërtare. Me takë shumë që vëqë... Së ta shumë rëndë me, së ta kjo po gjithë, së të shumë rëndë si kjo pjesë, së ta shumë rëndë si punë. E ki, dytën pytja, për do me bu... Bërë se nuk më bërë kjo pytja, kështu që bërë. Jo, kena bu krejt, dhe, për bujnë edhe juve. Hajde. A keni pas në e moment ku keni vjetë në i sen? Kështu dhe me pas, suvis Gania ka kalzu drejt. Gania ka kalzu, që ka vjetë ku letën mizës. Po, unë vjell shumë herë. Okej. Edhe gjithmonë kush ke në restorante dhe shikoj diçka të bukur ose të leqme, një lungë të bukur ose piru. Diçka që se kam shpi, edhe pjata kam vjell, po. Dhe pjatë ke vjell? Po, dhe pjata. Po, pasha zote se rejtë. E qyshe ke vjell? Në qantë? Po, në qantë i kam fut. Ose kam thënë du me marrë këtë ushimin në shpi, e kur ma kanë pru qesën, pjata të kam fut, ushimin e kam lenë. Po, mërë, vjetë edhe ato... Po, mërë edhe ato kripat e piperat... Po, të ku këtë nga vjetë pirunat të lo. A di që kur pirun nuk zinë, thjesht. Krejt shpia ime është në furnizu nga restorante. Nga orë, tërë dhe e sigës e dosmës, nga këna hongër të orëtet me duke. Po, është e vërtet. Me të shmoj që është e vërtet se ka marrë dhe këto. Ka video të mija, tu vjetë kur vjetë në restorante, tu për darë, ka... A jenë zonë, e? I marrë gjitha. A jenë zonë, e? Se di, po i thëmë të kthej kur të vjetë dita. Po, kështë në dejnë kur të kështë kërë nartë, e dhe jam kthej. Unë e bëjë me një kumpas dikun 10 vjetë, anim 10 vjetë, se di, po me fëmijët e mahalës, edhe në kam bo aguzën, kanë inkuraju, aguzën me shkërë marë sarë këza. Se atër s'kishim pare, në hargjoba ato 50 cent që mi dha babi. Da, 50 cent në bojë. E, në këndë bojë, a shumë. Edhe aguzën tha me shku me vjetë sakizat, ato kusherinat e mi, ata shpo guzaj, hajt, bashkë ta shohim, edhe shkova, edhe më ka pa mami, edhe më thënë ditën, dhe më ka qërtu, edhe më ka bërtit, edhe më ka shtime, shku mi akë... Ka zë drejt atë ka re, se na qërtim, s'ke na posë papuqe... Valahi, papuqe të bia i lore, bile! Situata ma kjezë është kur të shkërën me akë këthy? Po, bre, se me kërku fali, e tani, për një me, mu më patarë tani shumë tërpë, edhe mu, për qësaj ditë, tash kur mu nuk e qësë vetët gësiklet, edhe... Nuk kom guzu me bo kur. Jo, unë s'nal dhe sa të më kapin. Bravo. Dhe sa ta shukaj.
atje në Amerikë ta vënë foton që aty wanted, thot. Dhe sa të shikoj vetën ti që aty të dera, unë as dërzohë. Se boj mos se kam frikë pasaj. Dhe sa të dje puna, ha. Nuk ja blinë që ajo adrenalinë, se mund është me shku dhe në burgë. Për këtë pjesë, një gjatë vogël me marë, mund është me shku burgë me hangër, kështu që jo. A si do mos në Amerikë nuk uzaj me vokët. Se e mojnë hajgarë. Dhe sot s'kam hy. Bravo. Hajde, mirëta basole. Këto janë pyetje tortë që ka shkruar, nuk kam gjesh. Deri në let jena, kështu që deri në let po shkojnë atë saft. Puthja e parë edhe e fundit për linditën e din. E kemi po. Edhe po. Ka zëhet para, bro. E para ai kum pas 17 vjet. E, a e një normal, a disi këtë qikat ka dhonë 17 vjetë, nësë një të putë me zvete, Allah. Jo, valloh, e janë isi me mi vjetë janë qepë, mu dok ma femë, në ashtu, se zakonishim konsti të mboj, se jem rritë me dy blazën, edhe sot asa ditë unë jem të mboj, po, kur janë isim, dhe me thonë, si qika me vesh pustana në shkollë, e kështu gjanash, e kom pas një crush që më patë pëlqy shumë, edhe e kom putë, po kej shkollë, si ka shkoj i ka kalzu, edhe e kom pas turpin matë madhë. E vesh pak, ti e putë, atë putë e ty? Jo, Po qemi përbash. Po, momenti u konë, dhe më thonë, në borë shkullës, po si manë qash, edhe më patarë shumë marrë, se ka shku ju ka kalzu krejtve, edhe dhe më thonë... Qa të tupi marrë aty? Qa të tupi marrë, dhe po, kur më me to s'folla? Thash, kur ti më me mu e ke kry? A jenë gjendje nëse emisionin ju në mëri, me t'apru ato për vëllë, një thonë... Kukun! A e këtë taku një mena herë? Jo. Në rrjetët sociale kështu, a e i me lyb në herë, kam zëdrejt. Jo, u konë 2-3 vjetë maj madhë, u konë shkollë tjetër krejtë, e patarë në musafer me vizitu, dikon të shkolla jonë, po vike si shpesh, e tani normal, ja ka njësë me më pëlqyë, që apo dihune, si dhe mësë që su konë i shkollë, se këta shkollës i nëzisha kisi vlazën e motra, edhe nuk i shifsha në atë aspekt, edhe a i gjalli ma kish vnu synin edhe a i mua, edhe mbi ndje, pu, tha, edhe moj, i kom rafi shpo Antonjetës. Me të në drejten, putja i me parë ka qenë me pasqyren. Po, kam putë vetën me pa adin me putë në rrëtë parë. Më mësu, që mos dalë kesi. Po, e kam praktiku në pasqyrë me gjuhë me gjitha. Po, mërë pëse? Shumë e po! A më është me bo, me na e... Ja. Me së me kështu. Po, ti është edhe me së... Po, i kam në sytë, atë i kam hapë me pasë që duke. I ke hapë, sytë në gjysë. E kam putë vetën. Atë i kam hape e kam bati i hetë njëtën. Kam tha, unë, tani jam gati. Edhe, kur shkove? Sto buzë janë të bome. Dona pas ka putë qatë e të nditën. Që këjtë buzë të donë, që aty e kam u lupë pas shumë. Edhe, mas putë i sparë, që kam putë vetën. E dyta? E dyta ka qenë 18 vjeqe, me dashurinë e parë. E para, sorry, atë ke e para? E para, kam qenë duket 15. Prej 15 dhe 18? 14 o 15. Ka ushtu pasyrë. 4 vjetë ki ushtu, dhe qdo me nxezë në honi u ki zhu pasyrës. Jo, i her kisha nevoj konfirmime dhe isha mirë. Po. E kush ta konfirmaj si e okej? Vetja i me dhe pasyrë, a tha, ma ban një këshu me sy. Normal. Okej, shala së kona i kush mas pasyrës. E knosht. 18 vjetë? I shala i ka gëzu. 18 vjetë? 18 vjetë. Putja me dashurin e borë. A në kalëzëm ish pak momentin kështu qakë që shukur? Ka qenë mas shkollës, ka ardhë të djali, që isha të ufëldëmek me te. Ka ardhë, më ka marrë me makinë, tha për qëjtë e shpia dhe pëse shpinë e kisha dy hapa, shkollën, lëk shpiz. Tha shë okej, thosh. Që shkollë se ndërunë që të thore djallë. Po, po, që aty makinë gjithë mone, ma, po. A, ta kësë të prasë, vishë ta këmë ka zunë gjore. Ska gjamë e këjtë djetë një sërja. Ska bo dhe kjo. Me, shku që jam të në makinë që aty dhe në puthi, tha, përta ki diçka këtura dhe mirë. Si kur s'ka me këzua të puthi ashtu. E nuk thima dhe shohë, falim derit pasqyrë. Aj, të thonë, ku tha? Që së mbla kjes pasqyra, përshem. Në nuk e dijetë ku në zemë taksirazi. Mi pasqyre me vetë, shqipë ka të shkujna. Të dhasha për të bilqen që kjo. Shqipë e zjabona për të bilqen që kjo. Ma e gatë se una. Shërbën praktika, po. A din që është në sen. Kjo ma shumë është qak shribun që të situatin nësës ju ka ndodhë. A më nësë ju ka ndodhë, së në qërë kësha pas qërë me ditë. A ka pas nëjë moment, ku i një konë me nëjë grupë njerëzë, ose me 2-3 njerëzë, edhe i këni vrejtë që dikujna prej grupit, është tu i ardhë
kështu body odor, era trupet e keqe, ose ose gujës. A kemi përjetu në esenë që ashtu? Po. Që shumë konsituata? A ku kona? E kom majtë frimën, se e kom pasë në bankë një herë, një qikë edhe. E kom majtë frimën se i vike shumë i ragojës. Së të është kampione në rujë që i në vita. Sa polke, sa polke në kështë. Okej, apo? Okej, nice. Okej, po... Ti soja ka pohërën në muzikë? Po se ka. Po gjajnë dia fokun shnit. Çi tu e prek? Falem zot se inshallah nuk tu e pa. Hajde se ne kusha po merre. Emri se vjen. Se kompas edhe ti. Amen, amen, okay, mos e tuj. Po, nuk kanë shumë situata si me grup, si me një person edhe ja kam thënë troç, i kam thënë na ke nevojë na çm çakes, se po të vjen era goja, se ka edhe kam edhe fuçë edhe kolinaz në çantë, po desha me për dorta japi. Un pata shumë këtu. Edhe çysh nga përmend. Nuk ka të më kul. Bateritë lër. Që ti kur ti flasësh dikujt tjetër, më mirë ta them unë nëse më ke shoqe, se ta thojë dikush që. Çysh reagoj? Hiç tha, u tha, kam një cavity tha. Cavity. Okej. Commercial break për 10 sekonda me ndru bateriat. Faleminderit zoti, edhe për kafe më herët. Se tash faleminderit, po nëse nuk tash, faleminderit. Pitë, lasë këtë se... Nëse jam shumër... Po, shpesh, dajtë sani. I për kërru stanë bëtërija së ju kanë sosë. Ju kanë sosë. No, unë ja them se do kisha qëpë dhe dikush më thanë mu. Jo këta, bërë në vetë, gjashtë. Tanëve në vinera gujës ka i herë ose djersitemi. E këtë pasë të lasë. Tanëve në vinera gujës ka i herë, djersitemi, so dhe unë do kisha qëpë më thanë dikush. Po, dhe po që ajo momenti. Dhe në autobus shkollës. Ku, momenti në fondë dhe qyshë është. Në stila. E di, po. Mirë dhe? Edhe këta ka bërë, ti. Po që akorën t'i shkje pjesë në lasë. A jo një bashkë, të thonë në nuk jam i keqë, kjo i ka pojë. Jo se nësë është pyqë e anime dhe në këmisioni është i jurë, nësë si pëlqen, o, di ka pojë. A, jeni në zonë a jërë. Gjojnë në zonë bëshë. Me grushta. Zonë me grushta? Po. Po. Okej. Dyat bashkë, a... Nisë të cilat dëni, ka zonë a situatin që ka ndodhë. Qësh ka ndodhë? Okej. Okay. Ai kallzon agrushën që shëki kështu, që shë bën grushën? Un kur bin grushën, unë çoj dorën kështu, edhe ja flos grushën. E pak më marr pak kështu fort. A s'la me hyn diskotekë as ka? Jo, mëre, unë më lejnë me hyn diskotekë. Thjesht, ishte një moment që ishim të bisedu, edhe se më pëlqej se si pyti diçka dhe ja ktheva aty u atë. Cila, cila ke pyetja? No, ishte thjesht për tatutë mia dhe e zdi, ja futi këta i ishte, tupi se di që a ishte, tjerë së më pëlqej diçka që e tha, edhe nështë ta e keq kuptova na i gjohë se di, po tjerë reagova në atë moment edhe ja futa grusht, u që dha i me mra, po smujti, se a i bodyguardit që ishte aty e lërgoj, po unë e kam edhe instikmin shumë shpejt, u lërgova vetë, po unë direkt, që unë tash, po unë i kam raj para, edhe e maj që atë ese. Edhe mos kujtoni se ju bitë tjerëve këtu, se asë më bjenë në mendë. Kjo ka qenë para ca viteve dhe tani e kontrolloj vetën shumë. Ndryshë, është tash. Din? Më kanë ndodhë një dy herë, një në shkollë fillore, që më konë klasë 8. Dhe treta këtu më ndodhë. Para se më ndodhë, më ndodhë në shkollë mesme, klasë 9, dhe qa për dhjune. Edhe një herë më kanë ndodhë në shkollë mesme. Po se... Me djema me qika dhe? Me djemë, jo me qika, që më rria asë njerë, me djemë. Qësejnë, ose nuk jam pyjtjet për seks, pa ne iku kjo, haj, natë në mirë. Në përgrushta po folle? Natë në marë. Oke, hera, por ka ndodhë në klasën e 8, se jënë konë një 3 djemë, matë mëdhaj se unë, edhe matë vogël se vlau jam, se vlau jam është 2 vjetë maj vogël, edhe ajo konë dikun klasë 6 në duket, 2 klasa ma poshtë, edhe ata djemë të mundë ishin me nga cmu blonë, me bulizu, që apo dihune ishë këshin për masë. Dhe një herë, një naras disa, u konë shumë herë, dhe më tonë shumë fillimi vitit, që atëherë shumë pëtot, ngrica, rrugës për shkollë, masi ullë shumë për shkollës, ata i këshin mbledh betë që kanë me rej blonë, apo këpëtonë. Ja kanë marë që ashtu në sytë keqë, edhe tu shku ata mrapa, veç e mojmen që njonin që im shoj blonë, tipari, e këtheva kënej, edhe, dhe më tonë e hutova e thira, tash po du me thonë diçka, tash ko me thonë diçka, e kom ngritë sytë, edhe e kom shty, edhe e ka ra në akull, edhe e ka qapa krytë. Du me thonë, njëm pezullu për shkollës për një dy avë për qatë pjesë, po
mangut si vlon. Po, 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 edhe, e mor hak. Po, ko mor hak, edhe jo më gjendje gjithë jetën me mor hak për vlon tem. Hera dytë kërë ka ndodhë është një, kur janë isëm na me veshtu një funda për uniform, shkollë të mesme, një djallë u më në gjithë kohës, edhe me ma që fustanin kështu, edhe të më gacmu, është një ngusa keqi, edhe një ditë unë e umunova me josh, edhe mi thonë, hajde tash të veceja, tash të unë kom e thonë diçka, i të menu që unë përdu diçka, dhe veceja, i akum ka krypë dhe i umë shu për muri. Edhe aty, normal që ka pas pa concussion, po jo, jo shumë të kishë. Dhe më dhe kur, spital. Po kur rejna, rejna fleqë, dhe më thonë, nuk rejna kështë, nuk rejna që më falë, po, kur rejna, rejna kështë, të mamë. Nuk si avet, kur ti thotë, hajde, Unë si fmi, jam praktikuzi, kam rraf këtë quna dhe palatë. Edhe ajmo kushtëm ka gasmu, jo, kushtëm ka gasmu. Shrolla pështojna, dhe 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 Edhe në veç e kom rrath i ke kryt në banjo dhe i ve ke marrë me kalzu që me mund ke në banjo. Unë ja bona këtë samë. Arsyeja ma interesante që e keni përdorë për me ju shmong një marrëdhënie seksuale me partnerin. I një kohë me të në shtratë ka lyp. Sa shta janë konë shtratë në kuzhina pak rëndësi, ko? Sa shta rëndësi, po, po... Jo me menstruacione, që kjo konë ashtu. Që kjo ma interesante, a? Po, jo me menstruacione dhe zdu, ka që. Ashtë dhe të ashtë një farë aplikacioni që për ti moda, s'ta lëpë gata të takë që. Jo, atë ashtë këna pos telefon. Po për e gare, jo këm pas telefon, po jo, thirë së këm dojë. Jo, osi herë së... Edhe kur s'do në e, unë hy për si për dhe... Ti flejtëm edhe unë a bëjtë unën. E, mërë zëtë. A, po t'vjen një notë, e? Ma e rejë se të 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 Ti flejtë! Si si fena i vinë Kosovës, bra! Si si fena! Albi është femën shumë e përmbushur, ne këmë thonë 100 herë, dhe normalisht mu pëlqenë kjo që e fletë ashtu si që menon, edhe... Po, Albi, po me po ti! Po, vla, s'kom dosh, s'kom dosh, ti është edhe këm rajtë, që... Ke dha jarë që ti një një... Ua, në desion asë gjitë kamë! Jo, jo! Ti një kodë! Dikush nga ta që po më dhamë krite, që se u kone. Jo, jo, jo. Edhe me, edhe kur jam ato, i thëmë, shtroj unë pëshirin. O, ty. Ose të dushi. Jo, të bonë, e kështë. Mora, e jo. Zotit rujt i shonë. Një mën me tik ma shpejt. Rëso kërët e mësionë, bre. A po shkojnë atë e rëleta? Jo, e kjo kjo alo. Po, kjo kopën e mas pas. Shme dhe e zbar, ma më së totë. Okej, në regullë. Mas jena të shkjo pjesë, me bëjë dhe një pytje për që të samë para së në shkjo roleta. Po, did you ever fake an orgasm? A kini rajt në erë që kini përjetë orgasm pa pas? E pëse bona anglisht me dhe me... Që shte kom shkru, se... Që se e kom jetë me bëtë stasht? Gënë e si të samë. No, se nëse si tu e bo miro vlatë, ti është pranoj të vërtitë në gjyri në gërë. Mos me në nëshmua, do Ka njerë sështë dita, sështë... Okej, edhe nëse su ka... Ka po stres, bum! Okej, edhe su ka shkon kërka... No, amo... Me burin, I never had to fake it, se... He always fulfills... Po, klema shqipe? Me burin, me dhe të mirë, burin, me dhe të shtë... Kur s'ku pas nevoj me rajt, këtë pjesë që... Në ushtirë kështë po e përjetoj, se... A im përmbu shumë këtë pjesë, edhe s'kam pas kur nevoj me rajt. Albi? No, unë e kam fake, po edhe pse i kam thanë... Bravo. Në gjabë, e këba punën e mirë, veç me e ba qefin, se e di se djemët nga një herë e thaj Qashtu besë? E kam ba fake, kam i ba qefin Rena është ndalume, përves në këtë situatë Jo, përves në këtë situatë, po thëmë Lejot me Rena Qatë ku e ke rajt atë? Mi e ba qefin, e di se si janë djemët Vetëm që të Rena mirë Shtu të të me konë femë Se përgjët e rajt, se me ta përmush ty e gënë Kusë të të smumi përmush në boja Në sa tike, blokja paj Mos e pon heqo, blok Sa tike, blokja paj Po hisë kom një kërë. Ja për qefi një herë për ajë dhe në tullë. Oke, unë e ju. E cila është asuja, ta një kërë të arri për arsujim, pëse ma bo në blok? O... Si aja ma kërë njësë smirët me sa heqë. Sko bo së rjetë. A dhe zorë dhe mamë. A i smunet, mundet me më pytë për arsujim, për të ikësë zhjetë unë si ja kam bo blok. Oke. Sko me mujë me të rajtë me knaqë ty. Ti se më knaqë e mu, pëse me knaqë në ty, që ka gja? Po shkujna. Po është rajtë shikon. Për ty e kumë di që i e ka ty? Më nuk jam ka ty dhe. Pa të dominu nëse pështën se lo. A, syja, dhe dhe që të syja kumë e bo. Se e pejkerot. A, zëtë lujtë. Në jorkon. Në regull, po shkujna atë e roleta. Jena atë e roleta dhe me donë se cilë e bojnë apytje për gjithim kate. Okej. A do një dikush mjanis, a do një me vazhdo na? A kene najsanin që do një me pytje? Qa ishtë ajo pytje për të dy? Për të dyja?
Po kjo është pyetja, se cila pyetje është për ti? Kjo është për të katërt tash. Dikush prej neve bën një pyetje, të katërt duhet më përgjigj. Okej. Okay. Ç'është do funksionojna? Nëse keni diçka më bu, urna ne nëse s'dani më nëmë nis na tani më nëmë. Jo, hajde nis ne jose s'po di atë. Po Albi pyet në një gjë me spec, vaj. Ç'a doni? Ja, shkoni ku doni, s'është më vërtet. Me si ideja ç'a do të pyetësh? Kjo u përgjigjë edhe ti edhe na edhe krej. Me patallxhan. Po. E radhës është edhe kjo e thjesht, se para se me vazhdu të atu me spec, për voja më interesante apo e sikletshme që keni pas me policinë. Për mu? Apo pyet mund tash apo pyet Albin? Kjo është për krej, po nis pejtë, në fakt, ç'i kjo? Se katërt të jena dhe më përgjigjë në i fundit në pyetje. Se unë e bëna pyetjen. Ç'është funksionon mirë. Pa nisi atë sa mbjen mend ai sa. A mundosh më nisi ti Albin? Shkon atë. Una hiç fare se kam shumë të lehtë sa të më shikojë policit tatun, fillon të fol për tatut, e harron për çam kanal. Fillon të më tregu tatut të vetat, u kam edhe un këtu thot. Shife, po akoma se kam marru, ku i ke bërë ti thot tuja të ta ke diken që se ti kanë bërë shumë mirë. I them po po kam diken, i them shife kontrolloj Instagramin, shkruaj tuaj se të kam çuar una dhe harron krejt atë ai tun thot, ba kujdes kurac. Ata ka sillnej, kështu ne belis po ne a ka flirt me ty. Kam flirt unë me policin. Për mik bisedohës? Po, hera fundit që kam flirt me policin, ishte pak pare se marrë të bëna aksident me makinë, edhe kur erdi polici, wuuu, qa polici ishte, o zatë, i ka kajtë, pranova, edhe stranohën shumë kolaj. Edhe e kisha numrin e telefonit se mori, se isha të spitali, edhe mori me thanë që ka rrit të aty, të aksidenti, ku ishin makinat, edhe kur shkova, numrin e kisha, mas i marru në punë, mi dha këtë letrat ato dhe në dy tiketa mi rasi aty. Kur shkova në shtëpi, isha të menu, thash, u, kjo numri, thash, a personal apo numri punës, se dia kanë policë, me që më qoj text message, thash, okej, okay, do tjetë personali, shkujta i thash, a numri punës, thash, a personali. Tha, jo, kjo a numri punës, tha, okej, okay, thash, në qëse s'ke dashu, thash, më shkuj me numrin personal. Edhe? Dhe, më shkuj. Ah! To be continued. Ah, es bravo. Sa tha? Sa jam unë ai tha që të kam dhënë dy tiketa, tha, ku je? E kena anë në policë Bukuresht, në shok i mirë duhet, Florjani. Jo, polica ti vetë që du se t'japi një kështu një badge me vete, se kur t'na një polic tjetër, vetëm ja bën pridi, edhe s'nalin hiq, le të kalu. Qa do tiketa që ai t'i ka dhënë ty? A i ka paguaj? I ka heq. I ka heq. Kur kam shku aty, kanë qenë, do me thanë, të kenë co. Fakt, njaj të përvoj. Policie ka posë bërë të zonjë. Po si kam shku i ma, sa i bërë një kenë cëllë ato, marrëj puna, erdha këtu, na erdhë të utanë ku je. Njaj të në përvoj e kumë posë edhe, one veç faturat i kumë pagu vetë. Qa është unë kanale, ma mërë numër në më fëndë. Se kiti rënën. E ko linda. E se kryve, thema. Ja, se kryve. Nalim tani. Linë? A me vazhduke. Po, me policinë. Po, kom pas një rast që i nakon me një gala night këtu disa gjerimet viti 3. Me burrin të u këthy për shpe, në nalë policia. Edhe filloj mu të më thonë, a e din baba jëtë që jeme një dzi, ku je të shku, ku je kanë. Qa menon t'ja t'athiru në babën tënë, dhe më thonë t'i kalzoj shka i të bote, që si sene, dhe më thonë, po pa lidhje, edhe burri veç ja tregoj Begjin, që është me qeverinë amerikane, që punon për amerikanë, dhe më thonë për qeverinë amerikane, edhe sorry sir, atë a me ty tha kom punë ma bono, dhe më thonë kur mos e kom pa... O, për ty t'kërës në ja? Po, si loj, adhe në shantajë, që apo divë në kërësimi. Veç me t'vunë ku e kishe me dhe banesën në atë kohë, edhe thjesht nuk diqas që shme u përgjith mo, këj më tha mu mos i falti mo këti, qa do që të ta, se i thash është po më bën kështu këto komete, a pja për këthem, po, s'pë kiqare pa ju anë ku, dhe më thana, po tu të sha, dhe më thana që si sene pa lidhje, që jom një shumë ciklet që atë natë, po, u këthym na, nuk na tha mo kërgjo, thjesht i tha sorry sir, edhe have a good night, okay. Atina shumë me mirësjellje, mu me kundja me që se ofendime shri, pa lidhje, po edhe kur gjo. Veç tani u të qa që po na njëk për mas, edhe nëse e kisha sikletin tem, edhe nuk e di mos, se kom pa për mas. Shri që zotit se ke pa mu? No. Pa cullek? Ska me farë story në interesën, kështu me policinë në Kosovës. Jo, ke se ta ka ba 8-2. Po, okej, po s'janë shumë interesante. Qa për më kujtohet është në pandemi, jemi konë blok, dhe ma nuk kemi pas drejt me Lëviz, nuk e di sa të kujtohet ty, Linda. Nuk kemi pas drejt me Lëviz, e kemi pas, po, një orë në ditë e ka pas drejt me dalë, për shembel, ardi, një orë në drejt në ditë e ka pas, edhe unë e mora një letër të thjeshtë, kështu,
me kompjuter edhe shkruva që punoj me një televizion ku veç kisha qenë ish punëtori ati televizioni edhe me qatë letër kom qarkullu, më ka ndalë policia, aje letër as nuk ka pos vull, as në shkrim pronarit, as kur që veç, mirëton pasulli,